Ish presidenti brazilian Jair Bolsonaro, figurë kryesore e krahut të djathtë politik në Brazil, u arrestua të shtunë nga Policia Federale dhe u transferua në një stacion policie. Avokati i tij konfirmoi arrestimin për agjencinë Reuters, pa dhënë detaje të mëtejshme mbi arsyet e ndalimit. Një zëdhënës i Policisë Federale tha se Bolsonaro ju nënshtrua një kontrolli mjekësor në mëngjes para se të përfundojë procedura e transferimit. Bolsonaro është dënuar në shtator me 27 vjet e 3 muaj burg për përpjekjet për të penguar inaugurimin e presidentit Luiz Inacio Lula da Silva në vitin 2023, pas humbjes së tij në zgjedhjet e vitit 2022. Gjykata nënshkroi atë si organizatorin dhe përfituesin kryesor të një plani për të përmbajtur pushtet në mënyrë të palishme. Ndërkohë, ai vazhdoi procesin e apelimit në gjykatën e lartë dhe urdhri përfundimtar i arrestimit nuk është lëshuar ende. Për më shumë se 100 ditë, Bolsonaro është në arrest shtëpiak dhe i detyruar të respektojë masa të rrepta kufizuese lidhur me hetimet që dyshohet të përfshin përpjekje për ndërhyrje nga Shtetet e Bashkuara në procedurat penale kundër tij.